Kuksi do të zgjedh kryetarin e ri të bashkisë më 24 shtator. Presidenti Bajram Begaj dekretoi datën e zgjedhjeve pas vakancës së krijuar për shkak të shkarkimit të kryebashkiakut socialist Safet Gjici prej video skandalit erotik të publikuar në media. Më 16 qershor të këtij viti, në media u publikua një video erotike kryebashkiakut të Kuksit të regjistruar në ambientet e zyrës së tij. Regjistrimi i plot zbarte gjithashtu bisedat e Gjicit me vajzën me të cilën kryente marrëdhënie intime rreth një tenderi për trajtimin e qenve të rrugës. Në parim kryebashkiaku socialist dha dakordsin, mirëpo procedurat për tenderi nuk avancuan. Pas skandalit të publikuar, vetë Gjici përmes rrjeteve sociale kërkoi ndjes publike, pretendoi se ishte një kurth prej kundërshtarve dhe njoftoi dorëheqjen nga posti i kryebashkiakut. Pavarësisht dorëheqjes së njoftuar, Gjici u shkarkua menjëherë me vendim të Këshillit Ministrave me motivacionin për shkak të shkeljeve të rënda. Dekretimi i datës së zgjedhjeve i hap rrugë nisjes së fushatës për kandidatët e rinj në garë, por ende nuk ka emra të bërë publik, as nga radhët e socialistëve dhe as nga opozita.